I cili asnjëherë nuk e ka harruar vetin e vet, por gjithmonë duke mbetur besnik trashëgimisë të parëve të vet, duke shndruar ata në heronj, në mit e legjenda, për çfarë mburrëmi ne gjithë sot, por me veprat që i ka shkruar Kolec Paloq Trabojini, bën se të mos shuhet kurrë dhe gjithmonë të mbes lapidar kulturës sonë kombëtare. Veprat e këtilla na rifreskojnë të kalorën tonë, na gjallërojnë të tashmen dhe na japin shpresë për të ardhmen, që të duam vendinën dhe të angrisim bi çdo gjë si virtyt të çmuarë, prandaj miqtë të nderuarë. Shoqata Dexhjo Luli ju dëshiron mirë se ardhjen në kronin e Trabojinit, që si krua rrjell historia e malësisë e përforcuar dhe dëshmuar në veprat e autorit të Kolec Paloq Trabojinit, të cilit i dëshirojmë jetë të gjatë dhe të shëndosh dhe sërish në bashkoj për raste promovimesh. Ju përshëndesim gjithme dhe ju falenderojmë. Jam i nderuar që jam këtu me sotianve, këtyre njërzve që i përkasin fisit famshëm të hotit, krye bajrakut Malësisë Madhe dhe një nga fiset më nderuara të mbarë Shqipërisë. Më falni, do lexoj një paraqitje të librit të ri të Kolec Trabojinit, që është vërtet një libër ose më tepër se libër, një histori e denjë për historinë e Hotit. Miti Hotit, titulli i librit i Kolec Trabojinit, është një libër ese për një nga krainat e Malësisë Madhe, ndër nga më të njohurat në histori. Dhe pse i lindur e rritur larg Trabojinit, nga ku e ka priardhjen, autori i librit asnjëherë nuk prajti duke shkruar shkrime të ndryshme rreth figurave e ngjarjeve mbreslënse të Hotit, që ka qenë gjithmonë deri e krenaria e mbarë Malësisë Madhe. Jenë edhe krejt të panjohura për lexuesit e pasionuar të librave me temë historike. Një temë trajtese është dhe priardhja e Hotit, ku polemizohet me një historian, si dhe për disa saktësime për flamurin e Deçikit, i ngritur në një grumbull gurësh në Bratil të Hotit me 6 prill 1911. Gjuhën të kufirit nisi në mënyrë sistematike platforma
rënimi i mitit Hoti, kësaj krajine me emër të madh në histori. Në libër, si lëngjarje figura historike, një nga ato është jeta tragjike luftëtarit nga Hoti, Nikol Gojqi, i cili në moshën 26 vjeçare ishte emëruar komandant i batalionit 3 të brigadës parsulmuese, i cili tregoi trimërit pa shoqe në luftë për shërimin e Shqipërisë nga pushtuesit nazifashist. Por u vra rastisht prapa shpine nga komandanti kësaj brigade Mehmet Sheu. Miti i Hotit, vepra e tij më e freskët, tipologjikisht paraqet një përzierje diskursesh, diskursit historik, ati publicistik, por edhe letrar. Rreth 14 artikuj ose kapituj ku përveç njërit që është reportazh, të gjithë mund të cilësohen si ese historiko-publicistiko-letrare. Thia që i lidh kapitujt është tematika e Hotit dhe Hotjant. Mite në shkencë quhen rrëfimet e lashta për hyjnit dhe shejtnit, para së gjithash greke, por jo vetëm të tyre. Ky libër nuk bën fjalë për hyjni greke as iliro-pelasgjike, por flet për disa figura luftetarësh të shquar malësor, gjithsisht Hotjan. Kolec Straboini u bjen desh rrymave të qastit, të cilat përfaqësohen kryesisht nga kore kvazi intelektualesh, që zhurmojnë si të dirigjuar të njëjtat refrene, të kopjuara nga qarqe perëndimore, por që atje në perëndim pra janë thënë në kontekste e realitete fare të ndryshme nga tonat. Si pas mendimit tim modest, nga heronjt e Hotit dhe të malësis, askush nuk rrezikohet. Kjo s'ka kuptim as sens. Janë ata vetë të rrezikuar, dikush sikur po tenton të shpallë madje anti-heronj. Në këtë kontekst, këtë libër e kuptoj si një apologji. Në këtë perspektivë e kam përjetuar edhe gjuhën dinamike nga njëherë glorifikuese që zbardh dhe analizon bëmat e Hotjanëve të njohur gjakshekujve. Karakteri ti nuk i duron sofizmat intelektualiste që shpesh janë boshe, por gjuhë e Kolecit është e rrept, dinamike dhe shpesh provokuese. Koleci jo vetëm mbron, por edhe godet, jo vetëm konteston, por edhe investigon, u lumton, gjithmonë me argumente dhe me një logjik të arsyeshme dhe burrore. Është një polemist i lindur, që t'i kujton polemistet tanë klasik më të mirë, Frank Bardhin, Fishtën, Konicën e tjerë. Shembujt dhe arsyetimet që jep janë kurdoher interesante dhe të qëndrueshme. Ditën zjerë përfundimet të pashme dhe të bindshme, si për shembuja vetëm një. Citoj, shteti komunist e ka vlerësuar det Gjon Lulin, por në një anë e vlerësonte, e në anën tjetër gjithë familjen e tij e persekutoi në mënyrën më të egër e më çnjërzore. Përfundoj citati. Figurat me cilat Kolec Straboini e ndërtoj mitin e Hotit në këtë liber, janë personalitete historike prej mishi e gjaku, me biografi reale dhe të njohër ndër pjestarët e fisit dhe kombit në kohën e vetë, dhe jo figura anonime as të shpërfyturuara si që po duan në paraqesin nga një herë apostujt e elitës deheroizuese. Analizat i bën paka shumë Pandeliu dhe Antoni. Unë do të flasë pak shkurt, do të thëmë pse është e rëndësishme një vepër si kjo që sjell Koleci. Në këtë globalizm ku çdo gjë fillon e shformohet edhe fillon edhe e bjerët, edhe vlerat fillojnë edhe humbasin kuptimin e tyre, sjellja e një libri si Miti i Hotit i Kolec Straboinit është një libër që ridimensionon ose sjell në dimensionin e duhur historinë e Hotit, historinë e krainës së tij. Dhe ju jeni me fat që keni një njerëz si Koleci, i cili me patriotizëm, me pasion, me këmbgulje, me një dëshirë kaq të madhe, ditë të sjell dhe të dëshmoj historinë e këtij vendi, e këtij populli, e kësaj zone, për t'ja u sjell të ardhmërisë që ajo të mos u mbas në këto rrjeta të globalizmit.
Mitet gjithmonë kanë qenë shembuj për popujt. Asnjë popull nuk është ngritur, nuk është ndërtuar pa mitet, pa simbolet, pa ata që i kanë patur si prizë. Vllazër edhe motra, ju përshëndes me fjalët e të madhit gjergjfishta. Edhe hana thë do t'a di, edhe djeli do t'ket pa, se për qërë kësaj rokullie, si malësijave nuk ka! Ish në një knasije veçant, shpirt dënore që do të flasë në emën në atyne, që ajzane ish ma i trishtushëm, do më thanë në emën të gjithë kërbeqarve, mërgimtarve që nuk janë sot këtu, po janë me zemra këtu, edhe ato njerës do më thanë janë që shpresoj në emrin e mallit Zot që do të kthehen një ditë dhe do të japin kësaj malësi dhuratën më të madhe që vetëm u kthy. Domethënë, ajo ishte diçka që edhe Kola ka bën një punë të mrekullueshme jo sot, por tash gati 30 vite mundohet që me rikthy frymën e shqiptarizmes, frymën e fjalës shqipe, asaj gjuhë që e flasim tan, ata si flasin, si i thojnë bukës buk edhe ujit uj, ata domethënë ju përshëndesin me mall. Faleminderit edhe njëherë dhe kënaqësive çan që ishin sot me ju. Për më tjetër. Rrosh. Jam te goja. Filatelia, por ju meritoni për gjithë komi shqiptar, kudo që jem, mirënjohet më thella dhe më mirat. Ju faleminderit. Të dini mirë që të gjithë na jem krenar me ju, jo vetëm malësia këtu, por tanë malësia ku do që jemë edhe shqiptarë ku do që jemë. Që kjo është një mirë njohje e vogël për të madhën të kolje së të bojinë. Pikrisht, duke ardhur edhe zbulova si të shprindin, shkall-shkall zbulova gjithë rreznin e ti, gjithë fisin e ti, gjithë historinë e hotit në përgjësi, dhe më bëri mu që të kemë një dashuri, sa që e kisha për babajnë, po atë dashuri të madhe, me lindi në përvendin dhe më duket sikur se lidhja me vendin, pra me vendin e babait të munguar, më plotëson pikisht mungesën e tij. Dhe kjo është ai tundim i madh që mund të sjell vazhdimisht. Mund të ketë edhe të tjerë që janë nga Hoti, shishkojnë dhe vinë. Po unë e kam një nevojë, është si thosh organike, e brendshme. Është i domosdoshmëri, sepse në fund të fundit në këtë krua ka piruja i. Apo, në atë shpinë e vogën, diku aty të shpia e pretësh prens, goqit. Aty ka lindur aji. Apo, këtu ka kalu fëminina. Bile, jo vetë maqë, po aje dhe mësimet e fundi që ka bërë, ka qenë shkolla e Arzës. Ka qenë mësusë këtu. Tani, pikrisht kjo shtytje, unë për të them që njerëzit, të gjithë ne du të bëhemi shkrindarë. Jo në kuptimin e mirëfill, po shkrimtar në kuptimin gjithë se cili nga ne ka një histori familje që duhet ta shkruaj. E kam thënë edhe herë në një takim tjetër që kemi qenë, duhet ta shkruaj. Sepse historia kështu bëhet nga copëzat, nga tërgimet e gjithë se cili. Se nuk ka njëri, unë për vete nuk mund të arri që të kuptoj gjithçka, të shkruaj gjithçka për Hotin. Bile e libri është i vogël, modest, por kam një ide brenda. Ideja ime është ajo, se si Hotin historia e ngriti, e bëri mit, e bëri historia, e bën vetë ata. Edhe u munduan sistemet, koha, komunizmi mrapshtit për ta shkatruar. Dhe këtu ka është lufta për ta krijuar dhe lufta për ta shkatruar. Është një luftë e madhe që është bërë. Ne për te bëjmë përpiqemi bëjmë disa zbulesa se çka ka ndodhur. Hoti të bëzej vendin e vetë edhe në shtyp, edhe në opinion, edhe në shkrime, edhe në botime. Është një histori e lavdishme që nuk duhet harruar. Unë jam njerë zakonisht mirë njohës, ju falenderoj të gjithëve. Është knasi e madhe, është një nga knasi e madhe më vërtet. Është libri ishtë i vogël, po knasi e ime është njerë zakonisht. Se jam të në medisjosh. Ju falenderoj shumë. Me mirë njohë e gjithë.
Oh!